الدنيا هي في يدي الدنيا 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 لمن هي في يدي الدنيا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندريم الظلافدات تتاكوين الله وتفوشي بلوت صلوات هذا السلام يدرقوين متداشرتون محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروا الظزر ذا موترا بوتاكو من واجدن السريالة والتونة نكو آدر تأميسيون التون مص او بيكلا بوسيش ييتس بروسية راضس أشت فليرا نيريو ديت نغا أمبيتسيت اتي vlera e njeriut dihet nga ambicjet e ti. Ibn al-Qayyim rahimahullah, kur flet për ambicjet e robit, kur flet për dëshirat dhe andrat e robit, thot, enne qimetul insani himmetuhu, një njeri peshohet nga ambicjet e ti. Nëse dën me ditë vlerën dhe peshen e një njeriut, atërë shqoja cilat janë ambicjet e ti. U ma dhe jurid dhe qëfar a i dëshiran? Cilat janë dëshirat e ti në këtë botë, cilat janë andrat e ti, qëfar aspirata ka në botë, që ka synona i me arrit në këtë botë. Nëse donë me e pëshu një njeri, ke mundësi me e pëshu karshi ambicjeve dhe dëshirave të ti. Për ato, kanë thonë njerëzit e menqër herët, akhbirni an ihtimami rëgjuli, akhbaru ka eju rëgjulin hua. Mi trego ambicjet dhe preokupimet e njeriut, nëse donë me tregu në ty qëfar buri është aji. Nëse dënë me ditë një burë, nëse dënë me ditë një njeri, qëfar njeri është, atëre shqo dhe interesohu qëfar ambicje ka e njeri, qëfar andra ka, qëfar dëshira ka, cila të janë planet e tina, cila është e ardhme e ti, pastaj ti ke mundësi me ditë qëfar buri dhe qëfar njeri është e njeri. Andaj, ke kujdes, inderuar i vla dhe inderuar a motër, shqo e zemrën tonde dhe fillo me bo analiza në zemrën tonde dhe shqo cili është preokupimi i zemrë sate. Me qka preokupohet zemrë ajote? Cila është dëshira ajote? Cila është andrë ajote? Cila është objektivit? Cila të janë ambicit e tua? Qfar ti dëshiran? Zemrë ajote qfar dëshiran? Dhe gjeni qka thot pejgamberi a.s. në këtë hadith madhështor. Thot Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, men kanët il akhira hemmuhu gja'alallahu gina'en fi kalbihi wa gja'alahu shamlehu wa atethu dunja wa hiya raghima. Allahu Akbar. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, kush e ka preokupim ahiretin, kush e ka dërtë dhe gajle ahiretin, Allahu do t'ja mbush zemrën e ti me pasuri dhe do t'ja bën bashk dunjan e cila është e shkapërderdhme. Ne e dim dunjaja është e shkapërderdhme. Askush nuk mundet dunjan me e fut në dorën dhe në grushtin e ti. Allahu Dhul Gjelal, ai njeri i cili preokupohet dhe e ka dërtë ahiretin, Allahu te baraka wa taala do t'ja mbush zemrën me plot pasuri dhe do t'ja bën dunjan bashk, dunjan është ka përderdhur. Wa atathu dunya wa hiya raghima. Dhe këtë njeri e ndjek dunjaja. Dunjaja e don këtë njeri. Dunjaja i shkon mbrapa. Wa man kanat ad-dunya hammuhu. E kush e ka gajle dhe preokupim edhe der dunjan. Krejt preokupimi ti o dunjaja. Gjaal Allahu fakrahu bejna ajnejhi. Allahu Dhul Gjelal varfrin do të bëjt të qëndroj këti njeri me syve ti. Do të ndjek varfria, si kur hija e cila e ndjek njeri unë. Wa farraka alejhi shamlehu. Edhe Allahu do t'ja shpërndan edhe do t'ja shkapërderdh dunjan. Dunjaja pri natyre saj është e shkapërderdhme. Po Allahu do t'ja shkapërderdh hala më shumë. Wa lam yatihi min ad-dunya illa ma quddira alayhi. Dhe nuk i vjen prej dunjas këtij njeri vetëm ajo që Allahu ka bërë rrezik për ta. Allahu Akbar. Njeri mundet me vrapu, në u lodh pas dunjas dhe në fund nuk merr prej dunjas vetëm ato që Allahu ka caktuar për ty. S'mundesh me marrë më shumë. Hadithi është i vërtet, e transmeton Imamu Tirmidhi rahimahullah, edhe Sheikh Albani e konfirmon si të vërtet. Pastaj dëgjojni hadithin tjetër. Ju të ndëruar, shiquës dhe shumë të respektuar. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ja'ala al-humuma hamman wahida,
هم الميعاد كفاه الله سائر همومه، ومن تشعبت به الهموم من أحوال الدنيا لم يبال الله في أي أودية هلك. دجانيش كتت بيغامير أسام كش أرين چه preokupimet e ti të janë në një preokupim të vetëm. Krej dertet dhe gajlet e ti, shqecimet e ti, më ukon në një shqecim të vetëm. E shqecimi ti i vetëm, preokupimi ti i vetëm me qenë dita e kiametit. Me qenë takimi me Allahun, kush arin preokupimet dhe shqecimet e ti, me i adresu drejt këti shqecimi. Kefahu Allahu sa i rahumumihi. Allahu do t'ja merë për si për brenga tjera. Allahu do t'i mjaftën ati, Allahu do t'ja zgjedh preokupimet dhe dert e tjera. Se kjo e ka dert takimin me Allahun dhul gjelal. Për dert e tjera, Allahu i merë për si për si me i zgjedh robi këto probleme. O men të shaabet bihil humumu min ahvalit dunja, e kënd preokupimet e kësaj dunjaje e shkapërderdhin, e që orientojnë, atëherë, Allahu dhul gjelal nuk ka konsiderat për këtë njeri se në cilën lugin prej luginave të dunjas kjo njeri do të shkatrohet. Edhe njerë për përsëriti këtë pjesën e fundit. Kënd preokupimet e marin dhe problemet e dunjas, të lashet e dunjas, këtë njeri e bartin, poshtën eltë, e halakatin krejt, e shkapërderdhin, Allahu dhul gjelal nuk do të ketë konsiderat për këtë njeri dhe ky do të bëhet helash në një login prej loginave të dunjas. Ndërsa kush arin me i menagju preokupimet e ti dhe i adreson të gjitha preokupimet e ti në një preokupim të vetëm, e ajo është takimi me Allahu dhul gjelal. Allahu dhul gjelal ka konsiderat aq të madhe për këtë njeri sa që Allahu i del hak dhe i del në mbrojtje robit për preokupimet dhe dert e tjera që e atakojnë këtë njeri, nga se çdo njeri prej neve atakohet prej problemeve të dunjas. Tregohet prej biografisë njerëzve të mirë në historinë islame se një njeri i mirë ka ra prehe një luani. Edhe e ka gjetë vetin në mesin e një luajve, plot luaj. Një grup i madh i luanave, edhe kjo e ka gjetë vetën viktimë tyne, edhe Allahu e ka pështu, ka arrit me i shpëtu këtyre krijesave, këtyre egërsirave, dhe i kanë thonë, o Zotni, kur e gjete vetën në mesin e luanave, çka mendojshe? Thot, u fekkiru fi li abil esedi, hel huve tahirun emla, tha fillova me mendu, qëfar diskutime i kanë bë ulemat, i arkët edhe pështyma e luanit, a është e pastër, a nuk është e pastër. Me bo pështyma e luanit me të rënë tesha, a bën me ato tesha më falë, apo zbën më falë. Allahu Akbar. Dhe Allahu dhul gjelal e ka shpëtu. Pse? Se nuk u konë preokupimi ti se, ani pse, është krejt e natyrshme me pas frigë, kur njeri u gjindet në mesin e këtune krijesave të egra. Mirë po, shiqani, subhanallah, njerëzit ambicioz, qka dhe që si veprojnë. Në tërgot një rast tjetër, një njeri o zhytë ndeti, dhe ka shpëtu ndeti, kanë arrit me shpëtu zhytësit, dhe kur kanë fillu, kur kanë ardhë dhe kanë kapë këtë njeri me shpëtu prej detit, e kanë gjithë të marë avdes ndeti. E i kanë thonë, Allah hile që ka bëjshë? Tha, une e dita që ka me vdek, po thash hajtë të marë avdes e ta pres vdekjen me avdes. Allah hodhul gjelal e shpëtoj. Dënë thotë, këto shembuj i kemi siel si ilustrim për me tregu se vlera e njeriut dihet nga ambicet e ti. Nëse do në me edit një njeri sa pëshon, shiqo qëfar dëshira ka aj edhe qka i intereson ati. Për ato tregohet se kur i ka ardhë vdekja Imam Ahmedit rahimahullah edhe ka qenë në gjendje të rond edhe kanë s'ka mujtë edhe me marë avdes vetëm, i kanë jep avdes antarët e familjes kur janë ardhë me ala ftyrën Imam Ahmedit. Imam Ahmedi ka bu me isharet, ka thonë shtimin i gishtat edhe të mjekra, i thojnë kësaj në fiqh, e i thojnë takhlilu lihje. Kur njeriu e lan ftyrën dhe e ka mjekrën dëgjat, është sunet me i shti, me e la dorën edhe gishtat, edhe me shti grushtin edhe dorën tonë dhe në mjekrë, nga friga se mos po mbetë në një pjesë e ftyrës pa u la.
Ty jep rob të familjes avdes, Imam Ahmedi ka pishërat ka thon, lamani dhe mjekrën. Po don me dek, po don me qen avdesi i ti i përsosur dhe në rregull. Do të thot ambicia dhe dëshira e këtij burri të madh. Elusim Allahun Dhul Xhelal që kemi prej atë njerëzve që kemi ambicie të larta, që kemi dëshira legjitime, që kemi dëshira dhe aspirata që të arrijm kënaqësinë e Allahut Xhella wa Ala. Deri në takimin e radhës, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نصير كما خلقنا